Ne tapăm câtă, ică-se! Against this mysterious threat, you set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Scoot out here! Somewhere below you a fossil lies, and the voice of my master can cause it to fly. You can see it. I'm into lies. Pregătiți-vă pentru perpetuire. Nuk kugarojmë lunat. Një pilot i mirë duhet të ketë aftësi. Vëlla. Sa për dini, unë nuk jam vëllajut. Unë jam partneri yt i patrullimit, Gina. Je me fat. Po pra, lëre mo. Na ka ardhur një lajmërim. E kuptova. Origjina planetare vjen nga sipërfaqja e planetit. Në rregull. Le të shkojmë. Nuk do të shkojmë pa lejen e komandantit. Oh. Komandant. Ne kemi një sëmë të banjur ndaj sinjaleve. Po, ja kishim frikën kësaj. Shkoni në anën tjetër dhe hetoni. Më raportoni për çdo gjë. Dhe vetëm mua. Bëni shumë kujdes nga... Ne nuk morëm transmetimin e fundit. Të lutem, Roland, kemi interferenca. Hë? Ndonë që jemi në të njëjtin dhe? Them se duhet ta zbulojmë. Prit vetëm pak. When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. To fight against this mysterious threat, to set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shkoj atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can cause it to fly. He goes here. Spectros. Somewhere below you a fossilize, and the voice fighting in battle to save the galaxy. Pergattito ni perpetuo. Po i humbim, Gina. E vërtet, por çfarë po humbim? Wow, nuk kemi shpresa për të gjetur të mbjetuar. Dikush dërgoi sinjal, Roland. Ka diçka që nuk shkon këtu. Wow.
Nuk ka shenja, nuk ka kode galaktike. Këtu është bërë më shumë si një muze. E çuditshme, duket sikur i shkon, por sidoqoft. Roland, gjeta një të mbijetuar. Në trupin e tij qelizat dhe organet nuk po funksionojnë. Ai po vdes. Roland, ndito. Nuk jam i sigurt përse, por vetëm di që krau im është më mirë. Le ta bëjmë këtë. IKZ. Roland. Unë jam lideri oficieri galaktikës hapsinore. Tani të urdëroj ty të ngresh duart lartë. Kthetrat lartë. Oh. Armët e mia janë të padobishme. Më duhet të përdor një tjetër mënyrë. Nuk jam i sigurt përse, por krahët e mia janë bërë më mirë. Shpresoj që ju të jeni të mirë në dy luftim. Në rregull, le ta bëjmë këtë. IKZ. Sulmo! Sulmo! Shkoni! Shkoni! Në rregull, kjo është e çuditshme dhe e mrekullueshme. Roland, çfarë të ndodhi? Gina, unë isha vetëm në një betejë. Brenda asaj vorbule? Po, ishin gjithë ato krijesa të çuditshme. Disa prej tyre luftuan për mua. Vërtet? Dhe ku janë ata tani? Çfarë? Eja, unë gjeta një të mbijetuar, është burri moshuar. Nuk po tallem, Gina. Wow! A është ende gjallë? Ai është pa ndjenja, ose në gjumë, ose në koma. Giona. Oh, jo, Giona. Unë po vijë. Jam duke i mundur ata me tetra. Unë duhet të shkoj në fillim tek spektrobët. Unë duhet ta gjej. Oh, jo! Mos e bëj atë, jo! Hej, ai po vjen vetë gjithashtu. Le ta ndjerrim. Ku ndodhem? Qetësohuni. Emri im është Roland, ndërsa ajo është Gina. Ne jemi oficer zyrtar nga patrulla planetare. Ne ju përgjigjëm ndihmës tuaj. Ndihmën time? Ania juaj kozmike u përplas këtu. Tani jeni në kujdesin ton. Jeni të sigurt? Nuk jam i sigurt. Ju nuk jeni të sigurt. Asnjëri nuk është i sigurt. Nuk mund të jemi të sigurt në pikën qendrore të mposhtjes.
Ku e ke marrur atë? Unë e kam gjetur në Përronoja. Ishte thjesht e shkëputur nga vendi i saj. Atëherë, më quani Aldos. Dhe ajo është një prizëm. Ajo kontrollon spektrobesat, krijesat e dritës. Spektrobes? Unë mendoj si i kam parë ata. Ata dole nga kjo prizëm, ndërkohë që unë isha në atë vorbull. Ti ishe në atë vorbull? Më thua çdo gjë që ke parë. Përveç spektrobët, kishte diçka tjetër brenda vorbullës. Ishin lloje të tjera krijesash. Ata janë zvarricit, krijesat e errësirës. Ti, Roland, ke filluar hapat e para për të bërë një mjeshtër i krijesave spektrobes. E dëgjove këtë, Gina? Edhe tani, ai vazhdon me planin e tij. Ata flasin për zbulimin e radhës. Ata duan spektrobët, ku më pas të marrin shkallën e plotë të fuqisë së tyre. Mendoj se duhet ta kthejmë mbrapsht. Ai quhet Dinava. Ai është në formën e vogël si spektrobes. Format e vogla si ai ka aftësi që të gjej specie të tjera spektrobes të varrosura në tokë. Hë? Spektrobët ndodhen të varrosur në tokë? Në fakt po, kur janë në formën e një fusili. Për sa i përket prizmës, duhet të ta kthejmë mbrapsht. Nuk ka rëndësi se cilit i përket. Spektrobët të përkasin dy tani. Më jep një arsye të mirë pse po shkoj këtu. Sepse nuk të pyeti kush. Do thash më jep një arsye të mirë. Këtu është një spektrobes. Roland, shiko në prizëm. Po tani çfarë? Tani do të gërmojmë. Ndalo! Duket si një fosil. Është një komajnu. Nxitoni, errësira po afrohet, po vinë zvarricit. Gina, shko në anije, do të merrem unë me zvarritësit. Prit, është shumë rrezikshme. Roland mjaft bëre heroin. Të thash shko në anije, Gina, dhe ta bëjmë këtë. Ikëze. Rolandi është një djalë i guximshëm, por ka më të vërtetë shumë për të mësuar. Ai është partneri im dhe është duke na dhënë kohë. Po mos e çojmë dëm këtë. Ne do të dërgojmë ty mbrapsht në errësirë, aty ku e ke vendin. Dikush më tha që një pilot duhet të ketë aftësitë mbrehta. A e di se kush? E po ma merr mendja se po. Eje brenda, jam duke ardhur më shumë. Nisu. Kjo gjëja duket e vdekur. Spektrobot që pashun ishin të gjallë dhe plot energji. Dhe drit, spektrobot kanë shumë faza. Komajnu është në formën e ti prej fosili. Kështu mbrohet një spektrob, kur ndihet i kërcënuar. Vetëm pronari tyre mund të liroj spektrobin nga faza e ti. E po, liroj Aldos. Unë nuk mundëm. Ne i kemi gati pajisjet e tua, çfarë të duhet tjetër? Nuk më nevojitet gjë mua, por i nevojitet diçka komajnut. Pronarin e ti? E sakt. Ti? Më thuaj si bëhet, Aldos. Ti dash më e di. Zgjohu! A mund të mbajmë? Ai do të vazhdoj të rritet më shumë. Edhe sa do të rritet? Quaj të vërtetën. Ka shumë të vërteta që duhen zbuluar. Edhe tani, një kërcënim i ri ka sjell një vorbull me fuqi të paimagjinueshme. Bashkë me zvarricit, të gjithë në rrugën e tyre do të shkatrohen. Çdo planet në tërë galaksinë, vetëm nëse ne i ndalojmë ato. Në shpresa jone vetme, janë spektrobët dhe ju gjithashtu.
dhe kjo është ajo që gjetëm, zotëri. Jë zvarritës. Gina, më jep më shumë informacione. Zvarritësit janë një forcë kundështare për ndërhyjet e kategorisë special përcenuese në galaktikën hapsinore. Na duhet një asistencë për të qenë më i sigurt ekipi jonë. Nuk na nevojiten, zotëri. Unë jam shumë i sigurt që mund ta kem në dorë këtë me spektrobët e mi. Mbi të gjitha, ne nuk e dim sa na hyn në punë armët e ndërhyrjes speciale. Nuk po mbështeten tek armët, Roland, është trajnimi dhe eksperjenca. Po pra, po dhe Roland, është... gjithmonë do të vazhdosh vetëm me taktësi të veçantë dhe me fuqinë superiore, a nuk do të punosh me ata në lidhje me këtë? Ndoshta Anitja do më shumë stabilizim. Roland, zyrtarisht unë do të lejoj pajisjet për forca speciale mbi këtë hetim. Vazhdo me njëherë që të gjem të dhënat armiku ton. E kuptova. Dhe gjithashtu të të cilë ekipin e forcave speciale. Ha? Gina, vazhdo për para të transmitosh të gjitha të dhënat e katan për këtë rast. Integroj gjetjet e tyre në dosjen ton dhe kërkoj nga divizioni mjekësis ligjore të analizoj të gjitha të dhënat. Po, zotri. Zvarritësit. Zotëri, ka pasur vorbulla në çdo planet i njohur në rajonin Nana. Ne po bëjmë më të mirën për të shfarosur zvarritësit. Kuptoj. Bëni shumë kujdes ndërkohë që afroheni me ta. Kuptova. Do të raportojmë komandant. Autopiloti plotësisht i aktivizuar. Nuk e kuptoj pse po merr kaq gjatë për të analizuar atë kub. Ai ka mbaruar me analizat. Ai po mblet makinerinë e re duke u bazuar tek kloni me blu tani. Mendoj që të shkoj dhe t'i hedh një sy. Roland, ti duhet të bëhesh më serioz dhe të mësosh pajisjet e forcave speciale. Gina, ti më njeh mua. Unë mësoj gjatë luftimit. Po vërtet? Unë them që ti mësove shumicën e gjërave në shkollën e goditjeve të rënda. Zvarritësit të dhanë një leksion të mirë betejën e fundit. Aldos. Kjo quhet një makineri për futjen e kartave. Merre prizmën dhe vendose këtu tani. Në rregull. Është një kartë. Kjo makineri është programuar me teknologji antike të sofistikuar. Nëse kodi i programuar në kartë dëshifrohet, përmbajtja e saj mund të zbulohet. A? Çfarë është kjo? Pse nuk më lë mua të kujdesem për këtë? Roland, unë kam diçka tjetër që ti duhet ta shohësh. Shko shiko kumainun në inkubator. Provo të krisësh mbrojtësen. Aha. Wow! Shkolla e goditjeve të rënda. Të keq që komandanti harroi të jepte helmetin speciale për këtë rast. Këto gjëra ju ulin aktivitetin, apo nuk është kështu? Në rregull, le t'i futemi punës. Stelesat përmbajnë koleksionimin teknologjik që janë krijuar kohë më parë. Ata janë një mrekulli e vërtet. Unë kam njohur shumë pilot me aftësi teknike, por ti je i pari që ke kaq shumë guxim për të pilotuar anijen e lashtë. Si e fillim të do t'shkallosh tek muzeu ime, të dalësh me një dhesar, po të tani po na thua që do t'shkallosh në më planete, kjo nuk ka fare kuptim! Do ta shohim sa pa kuptim do tjetë kur ta provojmë. Gina,
Gina, tashmë mbarova këtu poshtë. Mbarova lidhjen me disa njerëz hapsinorë të piramidës. Më nevojitë tani që të konfirmoj vetëm disa gjëra të tjera. Si urdhëron. Nxito dhe kthehu. Në rregull, i kam programuar kontrollet për të trajtuar sikur që zimet tona, por pushia duhet ta marr këtë gjë sepse mund të na jap një tronditje masive kur të ngrihemi. Mos e vrit mendjen fare. Vetëm aftësitë tua nuk mjaftojnë, Roland. Do ta përzije këtë me pak guxim. Si mendon për këtë? Thjesht bëj syt 4. Le ta bëjmë këtë. IKZ. Wow! Randos, çfarë është kjo gjë gjeometrike? Ka një forcë jetësore që është vulosur këtu. Ka një fuqi për të shkatruar të gjithë planetet dhe yjet. Legjendat i referohen kësaj si forma përfundimtare. Shpresoj shumë që ta përfundoj misionin ton pa të. Gjeta e përzgjedhur, të urdhëroj tani që t'i shkatërrosh që të gjithë, bëj evolimin tënd! Shumë bukur! Më në fund erdhi koha që lideri i tyre të shfaqet, le të shkojmë! Tani! Qëfar fuqie të mërshme? Hej, qëra pëndodh këtu? Hapsira, duket si po përpërsyhet. Roland, të rriqu tani! Svaritësit po mundon të hapi një portal, nësa ata ja dalin, do të hapi një port rjedhëse, duke lejuar një numër svaritës si shtërin në sistemin e Nana Hero. Roland, më di gjon? Je në rrezik, tërhiqu, tani! Më fal, Gina, nuk është aq e lehtë. Nëse nuk kujdesem tani për këtë svaritës, ai do të më shtupë përgjithmonë. Nëse ky nuk është momenti i dur, atëherë kur është? Roland, më dëgjo pak. Portali është pothuajse i hapur. Ti duhet të lirosh formën tënde përfundimtare, por prit për Ginën të dërgoj koordinatat. Në rregull, shumë e qartë. Merre këtë! Portali u mbyll. Nuk ka mbaruar ende. Komandu, le ta dërgojmë këtë mbeturi në shtëpi. Fitoria do të jetë jona. Le ta bëjmë këtë. IKZ. Roland, kemi dy armiq në mbrapa, ktheu në manovrën tjetër. Ha! Roland, e kuptove? Forca, ata janë vetëm dy zvarritës. Miro pafshin, Djema. Dhe një i tret, drejtorës 12. Ha, dhe një tjetër, një goditje e radhës. Shikoj e mirë, se mos ashtë përthen. Në asë një mënyrë, ti thjesht ti! A i mund t'i besoj instiktit e ti pak si shumë. Ti është puna me ty. Çfarë? Unë të thërrita për ndihmë, jo për palaço cirku. Meri më seriozisht gjërat. Më fal, unë mendova që ishte më zgjuar që të... Pra ti mendove se do t'ishte bukur dhe ti shkatrove motorët. Unë mora dy goditje direkte, Gina. Po për ne të dy. Ne do t'ishim kritikisht të pambrojtur.
Hej, ankohu në sistemin e inxhinierëve, jo tek mua. Por unë... Po çpatemi gocë? Maja... Mjeshtri Krodz... Bëra një gabim të madh që ta besova ty... kultivimin e spektrobëve... Jo, faza e madhe ka qenë një sukses... duke hitur ata është bërë ndërlikuar, por... Ky është një material rubi... jepi atyre këtë dhe rritja e tyre do të evolojë... Tani më bëj gati një ushtri për spektrobëve të erësirës, dhe nuk ka justifikime! Po, mjeshtër. Ha, edhe një tjetër. Unë jam aty ku duhet. Komandant, a më të rrite? Ne sa po kemi gjetur një armik për rreth Genshin. Po bë zbulimi fosileve aty, kështu që merë Rolandin dhe shkoni atje. Po, zotri. Është një emergjencë, Komainu, por mendoj se ajo do të na arrijë më vonë. Wow! Kushto qofti, ti do të mposhtesh. Radrix, Diazart, le të shkojmë. Ikëze. Seriozisht, Beke, do të ndeshesh me mua, me të vërtet është bukur. Po sa keq për ty. O, Prizma! Nuk ka mundësi! Radrix, ikëze! Ashtu të lumt! Ha? Ska mundësi, nuk mund ta besoj këtë! Roland, jemi këtu! Tani! Çfarë ndodhi? Dhe ku ndodhem unë? Ti arrite deri tek shpella, tani e në spital. Unë e vendosa anije në pyll që të mos identifikohemi. E di nga ato protokollet e mërzitshme. Vendimi i shpejt mund të na kishte shpëtuar për pak kohë. Ti ishe me fat. Ah, vendimi jot i shpejt i prishte shumë punë tek laboratori dhe të gjitha fosilet u shkatëruan. Pavarësisht që ndodhi, nuk do të thotë që është faji im. Roland, unë nuk jam dhadoja jote, unë jam partnerja jote. Shiko, ne jemi oficer patrullues planetar dhe detyra jon tek NPP fillon me detyrimet e njëri tjetrit. Thjesht kuptoje këtë gjë, Roland. Më fal nëse kjo nuk të përshtatet ty. Unë thjesht dua që të jemi më i miri, kjo është e gjitha. Zotri? Profesori më tha mua që Dragu dhe Liasi nuk ja dalin dot me spektrobët e errët. E vërtet? Ja përse Rolandi ka nevojë për këtë?
Detyra jonë tek në PP fillon me detyrimet e njëri tjetrit, Roland. E urrej kur ajo ka të drejtë. Komandant! Ti je një pilot i mirë, Roland. Ndoshta më i miri. Por pyetja qëndron, a je një material në PP? Apo thjesht një pilot me marifet? Pilot me marifet. Ne kemi një arsye pse punojmë në ekipë, Roland. Dhe nëse nuk e kupton këtë. E po. Do të na mungoj talenti yt. Gina, akoma je këtu? Po. Ti nuk e marr fare pushim që nga incidenti i fundit, apo jo? Ne ishim me tha që dolëm të gjallë nga aty. Nuk mund të besojmë tek fati dy herë. Do të ishte bukur, por si partneri i Rolandit është puna ime që të sigurohem që nuk kemi nevojë për fat. Ai është me fat që tani. Ha? Gina, je aty? Ka akoma zvarritës për rreth Genshit. Për sa kohë mund të vish në anije? Shko, vetëm shko. Unë mendova se... Unë akoma nuk kam mbaruar punë. Ti duhet që të na fitosh pak kohë. Thjesht improvizo. Kjo është ajo se çfarë duam që të bësh. Vërtet? Sepse thash që e di edhe... Shko, do të jem aty. Në rregull. Tani kemi sa përqindra ushtri. E po erdi fëmija i hapsirës për sëri vetëm. U ktheve për më shumë? Ti s'ke punë këtu. Ha! Ikë zë! Madje nuk i solle as të rinjt, ha? Wow, zemra jote ndodhet në këtë dy luftim, por truri ju sigurisht që nuk është. Vetëm duroni pak djema, Gina po vjen! Shpresoj. Fasha mbaroi kalamaj hapësirës. Paf shëndra të bukura. Ha, fix në kohën e duhur. Të thashë do të vinë apo jo? Këtu pasova një dhurat. Kjo ishte pikërisht ajo që po thoja. Gina, ti e pa par. Në rregull djema, ju e dini se çfarë duhet të bëni. Hanorska! Nuk do të thot asgjë për mua. Unë të lash që të fitoje. Pas e gjithasht ti e një fëmijë me të vërtet i bezdisshëm, ne do të shihemi sërish. Roland! Roland! A je mirë? Plagu, jam i papar. Ti? A do t'a thuash edhe njëherë më ndryshe? Çfarë? Ne, Roland, ne jemi të papar. Sigurisht, por hej, unë jam njështri spektrobëve. Hehehe, po, dhe pa ndimën time, ju djema nuk do t'ja dini. A, forca tani.